Gjermania ka zbuluar një skemë mashtrimi në qendër të cilit qëndron një 50 vjeçar izraelit, Mikhail Binishavili, i njohur edhe si Mishka, pjesë e grupit të njohur Milton të Ahmad Yosifit, i cili ka shkaktuar një dëm financiar për rreth 230 milion eurosh. Mishka, ortak me Yosifin, biznesmen i njohur shqiptar dhe ish këshilltar në Ministrinë e Mbrojtjes, thuhet se ka drejtuar një qendër në Tiranë me rreth 600 punonjës nga fundi i vitit 2014 deri në maj të 2019-s. Ky call center ka operuar të paktën 28 platforma. Dokumentet e sekuestruara tregojnë se vetëm për periudhën janar 2018-maj 2019, dëmi në Gjermani arrin në rreth 10 milion euro, ndërsa në të gjithë botën është rreth 50 milion euro. Ndërkohë për periudhën shkurt 2019-dhjetor 2020, llogaritet një dëm prej 130 milion eurosh. 50 vjeçari u arrestua në Armeni në gusht të vitit 2023 dhe në maj të 2024-s u ekstradua në Gjermani. Izraeliti akuzohet për mashtrim të kryer në mënyrë të organizuar dhe në bashkëpunim kriminal në 2 raste.